ende pse të ndarë, Loredana ende mban në murin e shtëpisë foton e Mozzik. Loredana dhe Mozzik janë dyshja më e përfolur e viteve të fundit. Ish çifti që pati disa ulje dhe ngritje në lidhjen e tyre vazhdojnë të zgjojnë interes të madh tek publiku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse mes tyre çdo gjë ka përfunduar prej kohësh, Hana mban emrin vajza që erdhi në jetë e lidhjes së tyre, e cila jeton me Loredana në Zvicër, teksa repirja ka ndarë disa pamje të vogëlushes brenda shtëpisë. Në syrë edhe një tjetër detaj, ai në mur shihet e varur një fotografi e përbashkët e ish çiftit. Bëhet fjalë për këtë foton, dhe nëse dyshja të ndarë vazhdojnë ende të kenë një vend të rëndësishëm në shtëpinë e artistes.